Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me takime me kongresmen dhe Këshillin e Atlantikut të Veriut. Basha u prit në Washington nga drejtuesit e lartë të Këshillit të Atlantikut, ku ju përgjigj atyre mbi situatën politike dhe zhvillimet në Shqipëri dhe rajon, e në veçantë mbi ecurinë e procesit të dekriminalizimit, luftën kundër korrupsionit, zgjedhjet, reformën në drejtësi dhe rolin e Shqipërisë në NATO për çështjet e sigurisë dhe luftës kundër terrorizmit. Para zyrtarëve të lartë amerikan, Basha e ka konsideruar të paprecedent për një vend demokratik që në parlament të ulen njerëz me rekorde kriminale, siç sipas tij ka ndodhur në Shqipëri me bekimin e kryeministrit Edi Rama. Kryetari i opozitës ka theksuar se shqiptarët janë sot para një sfide të madhe: të largojnë të inkriminuarit nga politikbërja dhe administrata, të garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme, çka sipas tij rikthen shpresën në vend. Një hap i rëndësishëm në këtë drejtim, tha zoti Basha, është implementimi i ligjit të dekriminalizimit. Garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, si dhe reforma në drejtësi janë prioriteti çdo shqiptari, për te simpative partijake, tha zoti Basha. Në njoftimin e shpërndar për mediat, thua se bashkëbiseduesit kanë ndarë mendimin se Këshilli i Atlantikut duhet të jetë i pranishëm në Shqipëri për të parë nga afër problematikën dhe për të ndihmuar në formulimin e zgjidhjeve të qarta dhe afatgjata që garantojnë siguri. Lulzim Basha është pritur edhe në Kongresin Amerikan nga bashkëkryetari i Komitetit për Europën Elliot Engel, nga antari i Komitetit për Punët e Jashtme Gregory Meeks dhe antari i Komisionit për Sigurinë Kombëtare Gaz Biliraki. Kongresmenët, Basha e ka njoftuar me kërcënimin që sipas tij po i bëhet demokracisë nga krimi, korrupsioni dhe promovimi në poste kyçe të administratës dhe në parlament i personave me rekorde kriminale. Kongresmenët amerikanë shprehen mbështetjen e tyre për përkushtimin e opozitës për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe e garantuan për një vëmendje të shtuar të Kongresit Amerikan dhe Shqipërisë dhe sfidave me të cilat ajo përballet.